Paralelisht me punimet për Velierën, po zhvilloi edhe një proces gjyqësor mbi këtë projekt nga shoqëria civile, për të cilin gjykata e shkallës së parë Durrës vendosi mbylljen e çështjes dhe pushimin e hetimeve. Për përfaqësuesit e shoqërisë civile, vendimi është i padrejtë. Madje aktivisti Sazan Guri e cilson atë të turpshëm. Vendimi vazhdon të jetë ende i turpshëm, ku gjykata e shkallës së parë rreti gjyqësor Durrës kërkoi që të pushohesh çështja dhe hetimet për Velierën. Mbas një kërkese tonën 6 muaj përpara, ku ne kërkuam që kjo gjykatë nuk e ka dot kompetencën të gjykojë 5 titullarë të lartë të shtetit që kanë bërë 3 vepra administrative, 3 vepra shkelje civile dhe 3 vepra shkelje penale. Dhe ne u morëm sot pikërisht me shkeljet penale, jo thjesht të gjykimit të parë, të projektit të parë, por në projektin e dytë ka premtuar kryetari i bashkisë, ministrja, i drejtori i institutit arkeologjisë që në projektin e dytë nuk do preket asnjë centimetër kubo ose katror nga sipërfaqja arkeologjike. Urdhoni se çfarë betoni, kur me ligj nuk ndërtohet në zonë të mbrojtur të shkallës parë monumentale, nuk ndërtohet 1 centimetër kub beton, sepse këtu në Durrës 10 metra më tutje, pse riparoi 3 shkallë për të futur katën e parë, i erdhi policia dhe ndaloi. Një familje të thjesht që ndërton të shkallët për cilët ju prish nuk futesh dot në hyrjen e saj. Nësa këtu ndërtohet 20 kash, grada qelë, veljerti, qa doni ju, dhe veljera, si që keni parë dhe sot që kanë ardhur kembët e Trojës, shumër, si kali Trojës, shumër më të larta, se sa që është kula, që është tore veneciane, që është tore ka histori i lire ajo tore ti. Quhet veneciane, për është histori i lire, sepse ajo mur u ndërtua nga një nga perandorët e mëdhenj të Romës, siç është Anastasi, Dursak. Po ku jeni ju Dursak sot? Përfaqësuesit e shoqërisë civile që kishin kërkuar që çështja të kalonte në gjykatën e posaçme antikorrupsion, mendojnë se aty janë të përfshirë zyrtar, ndërsa deklarojnë se nuk do të heqin dorë nga beteja ligjore. Ata mbrojnë tezën se ky projekt cënon trashëgiminë kulturore, ndërsa bëjnë thirrje edhe për reagim qytetar. Shkojmë në apel për na 15 ditësh. Nga apeli ne shkojmë në gjykatën e rikushtit, janë dy rikushte në gjykatë shkallës lartë. Kjo do jetë e treta rikush gjykatës shkallës lartë. Do shkojmë ke spaku për prokurore, për gjyqtar që kanë bërë pikërisht tortëshime, edhe për sidomos për kryetar bashkie dhe për ministre e kulturës, edhe për drejtorin e Institutit Arkeologjis dhe fryma mbahet në ato që quhen gjykata ndërkombëtare, që besojmë. Kam shumë shpresë te Perëndia se do jetë kështu Shqipëria, apo do jetë kështu gjykata, apo do jetë kështu ajo drejtave të njeriu në kudo që qoftë ajo, në Bruksel apo në vende të tjera. Gjyqtari me vendimin e marr i la rrugë të lirë vijimit të punimeve që për hir të së vërtetës nuk janë ndërprerë edhe kur çështja ishte në gjykim. Edhe më herët, në vitin 2008, e njëjta gjykatë vendosi të pushojë çështjen për shpërdorim detyre ndaj ish kryebashkiakut të Durrësit, Vangjush Dako. Projekti Veliera u kundërshtua që në prezantim nga qytetarët dhe përfaqësuesit e shoqërisë civile për dëmtim të trashëgiminisë arkeologjike të qytetit bregdetar. Megjithëse kanë kaluar 4 vite nga nisja e zbatimit të projektit, punimet vazhdojnë, ndërsa nuk dihet finalizimi i tyre.